Le të kthejmë tani vëmendjen tonë tek fjala e Perëndisë. Gjerezim Qeriazi, që kemi qenë fakt duke folur pak për jetën e tij dy herë të kaluara, edhe kemi folur se si Perëndia ndryshoi jetën e tij me anë të ungjillit. Edhe tani në këtë moment doja t'ju citoja një citim të tij që e ka bërë para më shumë se 100 vjetësh besoj. Ai shkruan: "Në daçim të sjellin qytetërimin, mirësinë dhe ditë të bardha për Shqipërinë, këto mësime të ungjillit duhen mbjell, do të shkruaj dy herë, duhen mbjell në çdo zemër që ti di i madh dhe i vogël." Pra, shikoni se sa rëndësishme është ungjilli. Thotë që këto mësime të ungjillit duhen mbjell në çdo zemër që ti di i madh dhe i vogël. Edhe unë besoj që këto fjalë mbeten përsëri të vërteta edhe mbas 100 vjetësh. Por kush do t'i mbjell mësimet e ungjillit në çdo zemër shqiptare? Dhe kush do ta mësoj të madh dhe të vogël të mësim kaq të rëndësishëm? Është një detyrë mjaft e shenjtë, mjaft e madhe, që Perëndia na ka besuar neve si kisha e tij, si njerëz të tij. Perëndia në fakt i përjetshëm, Perëndia i pafund, Perëndia i plotfuqishëm, që na ka zgjedhur neve para themelimit të botës. Dhe na ka shpëtuar neve në Jezu Krishtin me anë të birit të tij të dashur. Ai na ka shpëtuar që ne të jemi ambasadorë të tij në botë të rënë në mëkat. Në mënyrë që të bëjmë të njohur kush është Krishti dhe çfarë ai ka bërë. Një predikues i njohur thotë: predikimi e bën ungjillin të dëgjueshëm, kisha e bën ungjillin të dukshëm. Pra, çfarë po thotë ai që të predikosh ungjillin është si të dëgjosh radion, por kur ne si kish jetojmë ungjillin është si do thotë që t'i japim ungjillit zë dhe figurë. Imagjinoni që shikoni një film vetëm me zë. Nuk besoj se do shihni më shumë se 1 minutë film me zë. Por imagjinoni si është filmi me figurë edhe me zë. Edhe kjo është vërtet në lidhje me ungjillin. Ungjilli është i mrekullueshëm në vetvete, dakor? Është një lajm më i mirë. Edhe siç thotë Qeriazi, është një mësimet e këtij ungjilli, thotë, duhet të mbjellen në çdo zemër shqiptare. E vërtet, duhet të mbjellen në çdo zemër shqiptare. Por me lejon t'ju them që kisha, mënyra se si ne jetojmë ungjillin, i japim figurë dhe jetë ungjillit. Çfarë është ungjilli? Si e transformon jetën tonë ungjilli? Kështu që e vërteta e madhe është që jo vetëm që ne duhet jetojmë sipas ungjillit, jo vetëm që duhet ta ndajmë ungjillin me të tjerët në mënyrë sa më efektive, pra në mënyrë që të ndajmë në mënyrë efektive, ne duhet ta jetojmë atë dhe ta ndajmë atë, por njëkohësisht në mënyrë që të ungjillit jetë efektshëm tek njerëzit, në shpëtimin e njerëzve, ungjilli duhet të sjellë një ndryshim tjetër në jetën tonë, që sjell një ndryshim në jetën tona, është që ne na bën njerëz të lutjes. Nëse ne jetojmë sipas ungjillit, jo vetëm do ta predikojmë ungjillin, por edhe ne do të lutemi për shpëtimin e njerëzve, sepse ne besojmë që vetëm Perëndia mund të shpëtojë njerëzit. Vetëm ai mund të ndryshojë njerëzit. Kështu që lutja për ungjillin e Krishtit ka qenë gjithmonë në fakt karakteristike e gjithë njerëzve të Perëndisë, të gjithë njerëzve që kanë jetuar për Perëndinë. Dhe përmes lutjes ne kërkojmë që Perëndia të shfaqë fuqinë e tij transformuese në shpëtimin e njerëzve për lavdinë e tij. Kështu që sot kthehemi përsëri për herë të fundit, për herë të 7, te Romakëve kapitulli 15, vargjet 14 deri në 33, dhe ne kemi qenë duke parë planet e apostullit Paul në lidhje me ungjillin dhe çfarë kemi parë në mënyrë të veçantë, pasionin e tij të madh për ungjillin, për Krishtin dhe shërbesën e tij ndaj ungjillit, dhe ai dëshiron pikërisht që këtë zjarr që Perëndia ka ndezur në zemrën e tij për Krishtin dhe për ungjillin, ta përçojë këtë zjarr të pasion të madh tek kisha në Rom, dhe njëkohësisht ndërkohë që ne po e shohim, e njëjti zjarr të transmetohet edhe tek ne. Dhe kjo është dëshira dhe lutja ime që pasioni ynë i vetëm i jetës tonë të jetë ungjilli i Jezu Krishtit, që jo vetëm ka transformuar jetën tonë, por transformoi edhe jetën e të tjerëve përmes jetëve tona. Kështu që sot përsëri do të kthehemi te vargji 30 deri në 33. Dhe në fakt le të lexojmë edhe një herë këto vargje. Pra
do të lexojmë Romakëve kapitulli 15, vargjet 30 deri në 33. Ke që ka një problem në ekran kur jam bërë kalimin nga PowerPoint-i im të PowerPoint-i kryesor, duket që pra Romakëve kapitulli 15 do të lexojmë sot përsëri edhe një herë vargjet 33 deri 33. 30 deri 33 falen. Shpresoj që keni hapur atje tashmë dhe ju lutem o vëllezër për Zotin tonë Jezu Krishti dhe për dashurinë e Frymës, të luftoni bashkë me mua në lutjet e Perëndia për mua, që unë të shpëtoj nga jo besimtarët në Jude, dhe që shërbesa ime që po bëj në Jeruzalem ose për Jeruzalemin të jetë e pranueshme për shenjtorët, që të vi te ju me gëzim në dashur Perëndia dhe të prehem bashkë me ju. Dhe Perëndia i paqes qoftë me ju të gjithë. Amen. I le të lutemi së bashku para se të vazhdojmë në tutje, që Perëndia ta flasë përmes fjalës së tij, secili prej nesh të lutet aty. O Atë, ne falenderojmë që përmes lirit tënd mund të vim tani edhe të kërkojmë o Perëndi që na hapish mendjet, zemrat, na përgatish çdo Zot për të pranuar fjalën tënde. O Zot, na fol përmes fjalës tënde. Ne jemi bijtë tu, shërbëtorët e tu, ne kemi nevojë për fjalën tënde, ne nuk mund të jetojmë pa fjalën tënde. Që Zot na fol sot përmes saj. Në pajis, na ndërto, na ndrysho, na shëntëro që të jemi tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë për ndihmën tënde. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Në fakt në tërësi, në vargjet 14 deri në 33 ne kemi qenë duke parë 4 komponentë kryesor se si ne të jemi ambasadorë besnik të Jezu Krishtit dhe si të jemi një kishë misionare. Edhe kemi parë shërbesën e ungjillit, ambicien e ungjillit, borxhin e ungjillit dhe lutjen e ungjillit. Edhe kemi qenë duke parë, më konkretisht, pra për sa përket shërbesës së ungjillit është e vërtetë e madhe është që Krishti po ofron një shoqëri të re Perëndis përmes nesh, dhe çfarë privilegji që kemi ne, që ai na ka bërë pjesë e kësaj shërbese, që na përdor neve. Pyetja është, a do të përkushtohemi ne ndaj Krishtit që na përdor neve për lavdinë e tij këtu në vendin tonë edhe në tutje. Pastaj kemi parë ambicien e ungjillit. Ambicia e ungjillit kërkon gjithmonë shpëtimin e njerëzve në mënyrë që ata të binden Jezu Krishtit si Zot. Pra, cila është ambicia që ne kemi në jetë? Cila është ambicia më e rëndësishme? Kjo është sfida për ambicet tona, për krahasim me ambicet që mund të kemi në jetën e përditshme. A është ambicia jonë kryesore shpëtimi i njerëzve që ata të njohin Krishtin si Zot dhe shpëtimtar? Pastaj kemi parë borxhi i ungjillit do thotë që dashuria për ata që e kemi marrë ungjillin është aq e rëndësishme sa dhe zelli për të arritur ata që pranojnë ungjillin përmes nesh. Pra ne u kemi borxh ungjillin njerëzve, siç na është dhënë ungjillin ashtu dhe ne kemi borxh ku japim gjithë njerëzve që Perëndia ka dhënë jetën tonë. Dhe së fundi kemi qenë duke parë nga java e kaluar dhe do vazhdojmë edhe sot, lutja për ungjillin është bashkëpjesëmarrja në betejën për ungjillin. Sepse vetëm Perëndia mund të krijojë një kishë të bashkuar misionare. Lutja për ungjillin megjithëse është e vështirë, ne nuk duhet të guxojmë ta lëmë pas dore. Edhe ajo çfarë kemi nisur javën e kaluar, edhe që do ta përfundojmë sot, është edhe një herë bashkëpjesëmarrja jonë, pjesëmarrja jonë në përbashkët në lutje, në mënyrë që të përmbushim së bashku shërbesën e ungjillit, që të bëjmë dishepuj të Jezu Krishtit për lavdinë e tij. Pra kjo është shërbesa që na ka dhënë Jezu Krishti si ambasadorë të tij, si kishë e tij. Dhe një komponent i rëndësishëm është pikërisht lutja. Edhe ungjilli na transformon edhe në luftëtarë të lutjes, në njerëz të lutjes. Ungjilli pra, ne kemi parë në letrën e Romakëve që na jep neve jetë, ungjilli na jep neve këmbë për të shkuar për ta çuar ungjillin tek të tjerët. Pra imagjinoni, ne ishim të vdekur në fajin e mëkate. Ungjilli çfarë bëri? Na dha jetë, ungjallëm, dakor? Pasi ungjallëm, jemi në jetë me Perëndin, ungjilli gjithsesi na dha këmbë për ta marrë këtë ungjill, këtë mesazh transformues që Perëndia ka bërë në jetën tonë, ta çojmë këtë ungjill tek të tjerët. Por gjithashtu ungjilli na dha edhe çfarë tjetër? Zë për të lutur Perëndis. Që ne të përmbushim këtë mision të shërbesë që na ka dhënë Jezu Krishti. Dhe konkretisht mesazhi që ne kemi qenë duke parë, që nga e kaluar dhe që do përfundojmë sot është ky.
si shprehje e besimit në Zotin tonë Jezu Krishti dhe dashurisë me anë të frymës së Shenjtë, le të luftojmë së bashku te Perëndia dhe betejën tonë të përbashkët për ungjillin si ambasadorë të Krishtit, për shkak se vetëm Perëndia mund të na bëjë neve një kishë të bashkuar misionare për lavdinë e tij. Pra në fjalë tjera, edhe një herë me shumë pak fjalë. Jo më kaq shumë, basa ju duken shumë fjalë. Beteja jonë për ungjillin është e lidhur ngushtë me lutjen, që ne të bashku me një Zot vetëm të lutemi për të përmbushur këtë mision që na ka dhënë Perëndia. Dhe ne si ambasadorë të tij, të Krishtit, dhe si kishë të tij që të arrijmë këtë gjë, ne kemi qenë duke parë që nga herë kaluar 6 veçori kryesore të lutjes. Kemi parë rëndësinë e lutjes, motivin e lutjes, vështirësinë e lutjes. Sot shikojmë fokusin, qëllimin dhe bekimi i lutjes. Por më lejoni t'ju rifreskoj pak rëndësinë, motivin dhe vështirësinë e lutjes. Së pari kemi parë që lutja është e rëndësishme sepse lutja është zëri i besimit tonë. Pra është mënyra se si ne shprehim besimin tonë tek Perëndia. Sepse në lutje ne tregojmë që besojmë tek Perëndia, Yni i plotfuqishëm, që kontrollon dhe vepron gjithçka sipas qëllimit të tij sovran. Dhe në fakt një predikues i njohur që përmenda nga kaluar Spurgeon thotë i krishteriu duhet punojë sikur çdo gjë varet prej tij dhe lutet sikur çdo gjë varet prej Perëndisë. Te Gjoni 15:5 Zotin Jezu Krishti ashtu na kujton, sepse pa mua thotë nuk mund bëni asgjë, nëse qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe aty t'ju bëhet. Pra ne qëndrojmë në Krishtin vetëm përmes hirit të tij dhe fjala e tij qëndron në ne dhe ne me anë të lutjes është që fuqia e tij dhe dashuria e tij derdhet tek të tjerët për transformimin dhe shndrimin e jetëve të tjerëve për lavdinë e Krishtit. Pyetja është a do të përkushtohemi ne në lutje që të përmbushet shërbesa, që ne të përmbushim shërbesën e ungjillit si besimtarë dhe si kishë. Pra kjo është sfida që ne kemi vëllezër dhe motra. A do të përkushtohemi ne çdo ditë të lutemi në mënyrë që të përmbushet shërbesa që na ka dhënë Jezu Krishti si ambasador dhe si kishë e Jezu Krishtit. A do të përkushtoheni ju për lutje? Në lutje, në betejën për ungjillin. Kjo është sfida që ne kemi. Dhe pastaj kemi parë motivin. Çfarë na motivon neve të lutemi? Kemi thënë pak tashmë besimit e Jezu Krishti dhe dashuria e Frymës së Shenjtë. Fryma e Shenjtë ka derdhur në zemrat tona dashurinë e Perëndisë, në mënyrë që kjo dashuri të derdhet tek të tjerët, tek njëri tjetri dhe derdhet tek njerëzit e bashkëputuar për shpëtimin e tyre. Dhe lutja është zemra, siç tha një autor, e mbërthyer në manitje plot dashuri. Pra vëllezër motë, le ta duam Zotin, le ta duam njëri tjetrin. Dhe të duam të njerëzit e bashkëputuar, po si? Duke u lutur për ta. Ne i duam njerëzit, duam njëri tjetrin. Duke u lutur për ata. Ju lutem, vëllezër motra, le ta duam Krishtin, le ta duam njëri tjetrin, le të duam të humburit, duke u lutur me këmbgulje për njëri tjetrin dhe për shpëtimin e njerëzve. Dhe së treti, kemi parë vështirësia e lutjes. Lutja edhe një herë është një betejë shpirtërore. Lutja në fakt është një detyrë dhe disiplinë e madhe. Në fakt një autor i njohur thotë lutja duhet të bëhet rregullisht me insistim, me vendosmëri dhe me këmbgulje, që të lutemi një herë në ditë të paktën, pavarësisht nëse ndjejmë ose jo. Pra, le të lutemi pavarësisht nëse ndjejmë ose jo. Pra ideja është që vëllezër motra mos u nisni nga ndjenjat, por hiquni nga të vërteta që ne besojmë në Perëndin e plotfuqishëm, që ai është ai vetmi që vepron të gjitha gjërat për lavdinë e tij. Kështu që ne shprehim besimin ton tek ai duke u lutur edhe këmbgulur në lutje. Edhe përsëri po një autor thotë mëkati më i keq është të mos lutemi. Edhe madje mëkati mbas mëkatit është mos lutja. Lutja vëllezër motra është betejë. Edhe mos thuaj nuk lutem dot. Mos thuaj që unë nuk kam frymën e lutjes. Lutu derisa të jesh në frymën e lutjes. Kur ne duam diçka me të vërtetë, ne bëjmë të pamundurën për diçka, apo jo? Herën e kaluar ju tregova që kur isha në zyrë dhe po flisja me dikën në Skype, nuk kisha mundësi të dilja atja hapja derën. Edhe personi i binte derës, bam, bam, bam. U
pushonte pak, I binte dhe mund kishte pa egzagerim 15-20 minuta që nuk largohej. Ai besonte se ka dikush brenda, që ishte dikush brenda dhe duhet ta halte. Ai kishte diçka të rëndësishme dhe besonte që ai që është brenda, nuk ka ndihmoj, apo jo. Edhe ne, nëse besojmë vërtet te Perëndia I plot fuqishëm, që ai kontrollon gjithçka, që ai vepron gjithçka, atëherë ne duhet të insistojmë vazhdimisht në lutje. Edhe Jezusi I thot, ai që troket, do t'i hap. Ai që kërkon, do të gjej. Dhe ai që pyet, ose kërkon, do të gjej. Kështu që Perëndia dëshiron jo thjesht që ne të shkojmë tek Perëndia për të marrë diçka që ne duam prej Tij, por Perëndia dëshiron një bashkësi të vërtetë në lutje me të. Kërkon që ne të shkojmë tek ai çdo ditë si te ati ynë qiellor. Edhe përsëri lutja që shtrohet vëllezër e motra, si mund të mos shkojmë neve tek Krijuesi ynë? Tek mbajtësi gjallë I jetës tonë, si mund mos shkojmë te shpëtimtari ynë? Ndaj të cilit ne I detyrohemi në fakt çdo frymëmarrje, çdo ditë që ne marrim frymë për shkak të fuqisë së Tij që na mban gjallë, për shkak të mëshirës dhe hirit të Tij. Si mund të mos flasim me atin tonë qiellor? Si mund të mos flasim me shpëtimtarin tonë që na deshi dhe dha jetën e Tij për neve? Edhe në mënyrë që ne ta njohim pikërisht këtë bekimin e madh të lutjes, megjithëse lutja është e vështirë, megjithëse lutja ka një kosto. Lutja është një betejë shpirtërore, siç e pamë edhe tek Efesianëve 10:6 deri 20, ne përsëri duhet të lutemi. Edhe një mënyrë që ne vërtet të shikojmë atë transformimin që sjell lutja në jetën tonë, është që ne fokusohemi tek fjala e Perëndisë dhe njëkohësisht të meditojmë ditë dhe të lëmë Perëndin të na flasë dhe pastaj të ushtrojë atë presion si presion mbi frymëmarrjen tonë ose mbi mushkërinë tonë dhe ne kthejmë nxjerrim lutjet tona drejt Perëndisë. Perëndia ka zbuluar veten e Tij në fjalën e Tij dhe aty duhet të insistojmë neve në mënyrë që përmes saj ne të kthehemi në lutje tek Perëndia. Edhe në fakt ju keni marrë sot një fletë të veçantë, në fakt që quhet një kohë intime me Perëndinë, edhe nëse nuk keni marrë mund të merrni më mbrapa, pra është mes të buletinit, merrni atë dhe ajo do të ndihmojë si një mjet, pra një mjet që ne kemi përgatitur për ju, për të thyer, edhe që të ndihmojë juve se si mund të keni vërtet një kohë mjaft të mirë me Perëndinë, një kohë intime. Por vëllezër një herë të kujtoj, mund ta shikoni këtë më vonë jo tani. Lutja është gjithmonë një punë e vështirë dhe shpesh thot përsëri një autor një agoni. Nganjëherë ne do luftojmë madje edhe që të lutemi. Nganjëherë do të luftojmë madje edhe që të përqendrohemi në lutje, është shumë e vështirë. Telefoni është këtej, kjo është këtej, kjo është diçka tjetër që na kujtohet, kam për të predikuar dielën, kam për të bërë këtë gjë këtej. Edhe është vështirë, edhe Perëndia sigurisht që na jep paqe, na jep kontrollon mendimin. Por shpeshherë lutja në vetvete është vështirësia më e madhe nganjëherë është të përqendrohesh në lutje. Dhe megjithatë lutja është mënyra kryesore se si ne marrim gjithçka që është në Krishtin, që është e jona në Krishtin. Dhe ne duhet kemi parasysh që, siç thot një autor që citova pak më sipër, megjithëse lutja është pesh të shtëron, madje një agoni, ajo në afat gjatë është burimi më i madh I fuqisë tonë të mundshme. Ai që lutet ka fuqi. Pali I kërkon fakt të krishterëve të identifikohen me të në betejën e Tij, në mënyrë që ata të luten sinqerisht në emër të Tij dhe ne pamë nga e regaluar që lutja në fakt është marrja pjesë në betejën shpirtërore të tjerëve, është marrja pjesë në luftën e tyre, është marrja pjesë në pikëllimin e tyre, marrësh pjesë në atë çfarë po ndodh në jetën e tyre dhe është shumë e kollajshme që ne mund të jemi duke mos kaluar një situatë të vështirë. Por të identifikohesh me ta, do thotë lutesh me ta, të luftosh me ta në lutje tek Perëndia, duke kërkuar vullnetin e Perëndisë për atë situatë. Prandaj vëllezër e motra, le të luftojmë në lutje për njëri tjetrin. Luftojmë në lutje për ungjillin, për përmbushjen e ungjillit. Pra lutja është e vështirë, por në afat gjatë është gjëja më e mrekullueshme që ne kemi në jetën tonë, që na ka dhënë Perëndia. Është mjeti më I fuqishëm, është fuqia jonë e vërtet, lutja. Dhe Perëndia gjen kënaqësi të madhe që ne të kemi bashkësi me të. Perëndia dëshiron të flasë me ne siç një prind don të dëgjojë zërin e fëmijës së tij. Ju që jeni prindër, besoj do ta dini, ju që nuk jeni prindër, nuk kuptoni. Por dëshira më e madhe e një prindi është vetëm të dëgjoj, vetëm të dëgjoj zërin fëmijës. Vetëm të dëgjoj zërin, thot.
Ju e dini vllajën ton Redin që para disa vitesh shkoi të jetë me Zotin, por prindit e tij sot e kësaj dite e kanë shumë të vështirë humbjen e tij. Edhe sa herë që e takoj maman e tij, thot i dëgjoj thot, edhe një herë zëri. Edhe një herë të flas me të, ta shikoj. Një dëshirë aq e madhe është e Perëndisë që të dëgjoj lutjen tonë, dëgjoj zërin e fëmijëve të tij, dëgjoj zërin e bijave të tij. Vëllezër motra, le të shkojmë në lutje dhe bashkësi me Perëndinë. Perëndia dëshiron fort të dëgjojë zërin tonë. Mos u shqetësoni. Unë kur dëgjoj djalin tim vogël, që flet nga një herë gjëra që s'kan lidhje, gjëra unë kënaqem, sado që janë pa lidhje, edhe sa herë që thot diçka, unë shkoj te karta i them, "Dëgjove se çfarë tha?" "Dëgjove se çfarë bëri?" Edhe mbrëm në fakt thoshte Arsha, "A e beson se një gjë të tillë?" Edhe më kthehet djali më thot, "E beson ti babi këtë gjë?" Ishte një mrekulli, të dëgjosh zërin e fëmijës që të flet. Është një gjë e mrekullueshme që Ati ynë qiellor dëshiron të dëgjojë zërin tonë. Ne të lutemi, pavarësisht se fjalët tona mund mos kenë shumë kuptim për një Perëndi të përjetshëm, duket pa lidhje mbase. Sigurisht janë pa lidhje. Shpeshherë ne nuk e dimë se çfarë jemi duke thënë, por ai është përsëri vetëm kënaqur të dëgjojë zërin tonë. Kështu që le të shkojmë në lutje tek ai. Mirë, kthejmë vëmendjen tonë tek fokusi i lutjes tonë. Gjejmë në vargje 31-32 dhe apostulli Paul na kujton ose na tregon këtu për tre kërkesa që ai lutet ose më saktë kërkon Romakëve që ata të luten për të. Dhe si shikoni nga ekrani, tre kërkesat, këto të tre kërkesa na ndihmojnë neve për të kuptuar më shumë se çfarë duhet të jetë fokusi i lutjes tonë. Pra me fjalë tjera, kur të lutemi, ndërkohë që ne shpresojmë dhe përpiqemi të lutemi çdo ditë, për çfarë duhet të lutemi? Kjo mund të jetë një gjë e rëndësishme për secilin prej nesh dhe mendoj se nga çfarë ne mësojmë nga këto vargje, apostulli Paul na kujton neve që fokusi kryesor i lutjes do të jetë për pengesat dhe për parimin e ungjillit, për pengesat që po has ungjilli dhe mënyrën se si përparojë ungjilli në jetën tonë, por edhe në kishën tonë, por edhe përmes kishës tonë. Kështu që të tre kërkesat na ndihmojnë neve për të mësuar më shumë për këtë. Në fakt, ne shikojmë që fokusi i lutjes së tij nuk është vetja e tij, por është të tjerët, është për përmbushjen e misionit që Krishti ka dhënë atij. Në thelb ai lutet për, siç e thash, pengesat dhe për parimin e ungjillit. Dhe në lutjet e tjera, në fakt që shikojmë dhe gjejmë tek letrat e tjera të apostullit Paul, lejoni t'ju kujtoj që jo se ka ndonjë gjë gabim, por nuk e gjejmë asnjëherë apostullit Paul duke lutur për veten e tij. Nuk e gjejmë asnjëherë duke lutur për ndryshim rrethanash. Asnjëherë nuk lutet o Zot, nuk duhet më të kaloj në këtë situatë, por gjithmonë fokusi i lutjes së tij janë të tjerët, rritja e besimtarëve dhe përparimi i ungjillit. Le të shikojmë në fakt kërkesën e parë. Edhe ai lutet që unë të shpëtoj nga të pabesët në Jude. Dhe fjala të pabesët këtu në fjalë për fjalë është të pabindurit. Ashtu siç fjala besim do thot bindje, në fakt mund të themi besim do thot bindje ndaj Zotit, ata që binden ndaj Zotit, ata që kanë besuar në Jezu Krishtin. Dhe ata që besojnë në Jezu Krishtin i binden Perëndisë, fjalës së tij. Dhe nga ana tjetër, po ashtu, mosbesimi është mosbindje ndaj Perëndisë. Apostulli Paul në fakt kur nisi shërbesën në Jeruzalem, judejt u përpoqën faktikisht për ta vrarë edhe nga sinagoga në sinagogë, plot raste ato përpoqën ta vristin. Ai është vrarë disa herë, një herë u qëllua me gur dhe u la, jo me një gur, po me shumë gur, dhe u la i vdekur. Lanë për të vdekur, thanë e këshën bërë, si themi nga në Shqip, pilaf. Dhe megjithatë ai u ngrit përsëri, sikur s'kishte ndodhur asgjë gjë, dhe vazhdoi të predikonte ungjillin. Por ai thot, lutet që judejt e pabindur të shpëtojë prej tyre, pra që të vazhdojë shërbesën. Pra, inere që nuk është shqetësuar për jetën e tij, sepse në fakt ai te veprat e apostujve 21:13 ai thot disa besimtarëve që ishin shqetësuar për jetën e tij, që po i thon mos shkoni në Jeruzalem. Edhe ai thot kështu,
Ç'po bëni ju thot, duke qarë, duke ma coptuar zemrën, sepse unë jam gati jo vetëm për të qenë lidhur, pra jo vetëm gati të burgosem për Krishtin, por edhe për të vdekur në Jeruzalem për emrin e Jezu Krishtit. Apostulli Pauli nuk lutej për jetën e tij, por për vazhdimsinë e shërbesës së tij ndaj shenjtorëve dhe vazhdimsinë e shërbesës së tij ndaj ungjillit të Jezu Krishtit. Dhe kështu që ajo çfarë ne kuptojmë dhe duhet kuptojmë është që nuk është thjesht Pauli. Pauli gjithçka që e bënte thotë, e bëj thotë, unë mburrën fort, na ka thënë ai tashmë në vargun 17. Mburrën thotë gjithmonë po në Jezu Krishtin. Jo çfarë bëj unë, por çfarë bën Krishti përmes meje. Në fakt nuk është Pauli, por është Krishti që e bën gjithçka përmes Paulit. Pra nuk është Pauli, pra ne mos mendojmë që është Pauli këtu, ky është Pauli. Dhe është vetëm Pauli, mos jam Pauli. Apo jam Krishti. E dëgjoj shpeshherë, u them një besimtar, po jo, shiko, a nuk mund të vije ta bëj këtë? Mos jam Krishti. Fali sekond, po. Ti je supozuar ti je Krishti. Përmes Krishtit. Jo vetë, ti si je Krishti, unë e di këtë gjë. Por tek ti banon Krishti, ti je supozuar ti je Krishti përmes Krishtit jetë mes teje. Apo jo? Kështu që Pauli nuk është Pauli, por është Krishti përmes Paulit. Pa nuk po flasim për Paulin këtu, po flasim për Krishtin. Krishti po përmbush shërbesën përmes Paulit. Edhe Krishti mund përmbush shërbesën ti edhe përmes nesh, nëse ne jemi të gatshëm të bindemi atij. Të jetojmë siç ishte Pauli i bindur ndaj mesazhit, por gjithmonë le të kujtojmë me anë të hirit të tij, se hiri transmeton jetën e Paulit, është hiri që njëkohësisht e çon Paulin të jetë kaq i guximshëm për ungjillin. Apostulli Pauli te veprat apo jo te veprat, ose Filipianëve 1:1 thotë, për mua të jetuarit është Krishti dhe vdekja thotë është fitim. Ai nuk jeton për veten e tij, por për Krishtin. Dhe ai njeri që jeton për Krishtin, Krishti do ta përdorë atë për lavdinë e tij. Pra ai nuk kishte shqetësim nëse jetonte apo jo, por ai kishte shqetësim të vetëm të përlevdojë Krishtin në vdekje apo në vdekje, në vdekje apo në jetë. Qëllimi dhe arsyeja vetme e jetës së tij është të lavdërojë Jezu Krishtin. Kështu që lutja e tij është që të mos pengohet ungjilli, të shërbejë shenjtorëve në Jeruzalem, pra nuk ka hall jetën e tij si shtemin e. Ai është fokusuar tek Krishti, për të shërbyer Krishtit, për të qenë sa më besnik ndaj Krishtit, për të mbushur shërbesën që Krishti ka dhënë, dhe për këtë ai lutet. Kështu që fokusi i lutjeve tona gjithashtu duhet të jetë që të përmbushet misioni i ungjillit përmes nesh, që Krishti të përmbush misionin e ungjillit përmes nesh. Kështu që fokusi ynë duhet të jetë lavdia e Krishtit. Të shërbejmë Krishtit në kishë, në rrugti që ai na ka dhënë, edhe jashtë kishës, duke ndarë ungjillin të tjerëve. Dhe shikojmë së dyti, kërkesën e tij do le të ecim pak më shpejt. Pauli dëshiron që shërbesa e tij ndaj shenjtorëve në Jeruzalem thotë të pranojë. Ai ishte i vetëdijshëm që ata mund të mos sa pranonin faktikisht këtë ofertë, këtë dhuratë që ishte përgatitur nga kishat jo hebre dhe jo në kuptimin e përgjithshëm, por në kuptimin e veçantë, sepse kisha në Jeruzalem duke pranuar dhuratën e Paulit, me fjalë tjera kisha në Jeruzalem po thoshte që ishte dakord me mësimet e Paulit, pra të ungjillit, që i hidh pra në mendjen që ishte përhapur gjithkund ishte që Pauli nuk respekton traditën judaike dhe Pauli është kundër ligjit. Kështu që udhëheqësit e krishterë hebrej në kishën në Jeruzalem ishin tepër të kujdesshëm që nuk donin që të duket sikur pranimi i ofertës nga jo hebrej do thotë që nuk respektojmë ligjin dhe nuk respektojmë tradita judaike. Kështu që Pauli dëshiron në zemër që të forcohet uniteti i kishës, kisha të jetë një, kisha hebre dhe jo hebre. Dhe kjo do të ishte në mënyrë simbolike përmes pranimit të kësaj dhurate që ai kishte përgatitur për kaq kohë për ta çuar në Jeruzalem. Prandaj kërkon faktikisht Romakëve që të lutën për këtë pranim të kësaj oferte nga kisha në Jeruzalem. Dhe lutja e Paulit ishte, si thua, çfarë ai dëshironte. Nuk ishte thjesht, okay, janë disa kërkesa që lutem. Në fakt, çfarë ne lutemi varet nga dëshirat tona. Lutjet tona tregojnë se çfarë është më e rëndësishme për ne. Pauli lutej dhe kërkon që të tjerët të luteshin për të, sepse kjo ishte gjëja më e rëndësishme për Paulin. Ne gjithmonë lutemi për atë gjë që është e rëndësishme për ne. Për shembull, gjë shpesh, edhe nuk është se unë mendoj se kam një gabim, por gjë shpesh që kur smuret person vet, smuren fëmijët, gjë që thonë, edhe nuk them se ka një gabim, dakor? Ju lutem mos më keq kuptoni. Thonë, lutu për mua se jam i smur, apo dikush familje është i smur. Dikush problemi?
Problemi është që e vetmja herë që dëgjoj ata që të kërkojnë lutje, është vetëm për këtë gjë. Që do thotë që gjëja më e rëndësishme për ta është vetëm shëndeti i tyre, vetja e tyre, fëmijët e tyre, dhe nuk e di, unë nuk mund të hyj në zemrën e tyre. Unë nuk jam Perëndi, mos më keq kuptoni. Por kur njerëzit, kur ne lutemi, tregon se çfarë është e rëndësishme për neve. Apo jo, si mendoni? Mendoni për lutjet tuaja. Për çfarë ju luteni më shumë se çdo gjë tjetër? Për çfarë është e rëndësishme për juve? Edhe lutjet tona nuk do të ndryshojnë derisa ndryshojnë dëshirat tona. Ta nuk po them që okay, ta sforcojmë vetveten të lutemi. Problemi qëndron te dëshirat tona. Problemi qëndron tek marrëdhënia jonë me Perëndin. Ne nuk kemi në fokus Perëndin dhe lavdinë e tij. Duhet të riorientohet jeta jonë. Lutja që në mënyrë që lutjet tona të ndryshojnë. Duhet të riorientohet çfarë është e rëndësishme për ne në mënyrë që ne të lutemi në këtë mënyrë. Pra ne mund të lutemi në këtë mënyrë derisa të riorientojmë jetën tonë drejt Krishtit dhe lavdisë së tij. Në fakt unë shpresoj që keni lexuar atë librin që ne shpërndam nga herë kaluar, lutja, domethënë, ndryshëm u themi, çfarë thot Augustini për lutjen, dhe ai thot gjëja rregulli i parë në lidhje me lutjen cili ishte. Derisa ne jemi në rregull, domethënë me Perëndin, derisa shigjeta jonë gjithmonë të fokusohet tek Perëndia dhe lavdia e tij, asnjëherë nuk do të lutemi drejt. Nuk do të lutemi për atë çfarë duhet të lutemi. Dhe jeta jonë nuk do të jetë në rregull asnjëherë, derisa jeta jonë të rëndërohet tek Perëndia. Ne jemi krijuar vëllezër motra nga Perëndia në shëmbulltyrën e tij për të njohur dhe për të shërbyer Perëndisë. Dashuria e madhe e Perëndisë për ne në Krishtin, mëshira e tij e madhe, hiri i tij i madh, le të na riorientojë neve tek Perëndia dhe te lavdia e tij. Ai dha gjën më të shtrenjtë për ne. Dhe fakti që ai dha gjën më të shtrenjtë për ne do thotë që jeta jonë duhet të rifokusohet një gjëje të vetme, lavdisë së tij, shërbimit të tij, bërit të njohur emrin. Kështu që ftoj vëllezër motra, në dritën e asaj çfarë Perëndia na ka bërë për ne. Kush është Perëndia? Që është i denjë plotësisht për kushtimin e tërë jetës tonë, për atë çfarë ka bërë për ne. Le ta riorientojmë jetën tonë drejt Krishtit, lavdisë së tij. Dhe së fundi ne shikojmë që të viu unë thot tek ju me gëzim dhe freskohem bashkë me ju. Apostulli Paul do që kur të shkojë në Rom, të vizitojë atë besimtarët që thotë që kanë shumë mall për ta, të vinë me gëzim. Jam besimtar që në fakt nuk i ka takuar asnjëherë dhe thotë të freskohet në shpirtin e tij nga koha që ai do të kalojë me ta. Udhëtimin e tij në Rom varet nga suksesi i shërbesës së tij në Jeruzalem, prandaj i kërkon që të luten për të, dhe pavarësisht se shkon vizita e tij në Jeruzalem, ai prapë paramendon që ka nevojë për gëzimin e bashkësisë me besimtarët. Pra, vëllezër motra, nuk e di për ju, por nuk ka një gëzim dhe një freski të shpirtit tim në fakt kur jam me besimtarët. Kur besimtarët kanë një fokus lavdinë e Krishtit dhe kanë Krishtin, nuk ka gëzim më të madh për zemrën tim, nuk ka bekim. Në fakt, këtë javë ne si grup u mlodhëm përsëri, edhe kohët e fundit janë shumë e njohura Zoti. Ishte një kohë mjaft e mrekullueshme. Besoj të gjithë ishin mbushur me gëzim, çfarë mësuam, çfarë u lutëm, çfarë po bënte Zoti në jetën tonë. Inkurajoj vërtet që të merrni pjesë në grupet e vogla, për të rritur së bashku, për të mësuar për njëri tjetrin. Megjithatë, kthehemi te Pali në këto tre kërkesa, cila është përgjigjja që ai mori. Në fakt, shkurtimisht do të them që kërkesa e dytë, që në fakt pranimi i dhuratës nga Jeruzalemi, nuk e di me siguri, por se verbet e apostujve është pak e heshtur, por besoj që është pranuar, por nga ana tjetër kërkesa e parë dhe kërkesa e tretë. Në fakt, kërkesa e parë dhe e tretë morën përgjigje, por jo tamam ashtu siç kishte menduar në fakt apostulli Paul. Ai në fakt u shpëtua nga hebrejt e pabindur, por u arrestua, u gjykua dhe u burgos, por u shpëtua 3 herë nga ekzekutimi, 1 herë nga fshikullimi dhe shpëtoi gjithashtu nga gracka e judejve për ta vrarë. Por kërkesa e tretë, ai shkoi në Rom, siç në fakt kishte premtuar Zotin Jezu Krishti, por as ashtu siç e priste Pali. Pali mendonte që do shkonte më një herë, por ai shkoi mbas 3 vjetësh, shkoi si i burgosur, shkoi mbas një përplasje fatale të anijes së tij për në Rom dhe njëkohësisht shkoi si i burgosur, nëse nuk e thash tashmë. Dhe shkoi si i burgosur për përhapjen e ungjillit të Krishtit. Fokusi i lutjes tonë cili duhet jetë? Edhe një herë, përparimi i ungjillit. Përparimi i ungjillit në jetën tonë, në kishën tonë, edhe në kishat e tjera. Qëndrimi sa më besnik ndaj
shërbesës së Krishtit dhe përmbushjes së saj. Ne jemi shërbëtorë të Krishtit dhe të ungjillit të tij. Por, me lejon që ndaj me ju, ndërkohë që përgatitesha për këtë mesazh, por lexoja një libër ndihmës në lidhje me këtë temë dhe një autor flet se si djalli përpiqet të na shpërqendrojë neve në lutje. Dhe nuk e di si e mendoni ju se si djalli na shpërqendron neve në lutje. Djalli përpiqet, nëse ne lutemi besnikërisht, përpiqet ta shpërndrojë neve, lutemi për gjëra që janë të rëndësishme, por nuk janë shumë të rëndësishme. Dhe një autor, në fakt, duke marrë në konsiderat në fakt atë librin e C.S. Lewis, që flet për se si djalli i trajnon djajtë e vegjël, tregon në rastin se si Satani, djalli, në fakt, i mëson djajtë e vegjël se si të shpërqendrojnë krishterët të mos lutën, dhe gjone pa këmendje. Dhe ai thotë kështu: imagjinoj Satanin që urdhëron djajtë e vegjël. Kam frikë se nuk i ndalojmë të mos luten fare. Disa u është bërë zakon të lutën, nuk u heqin dot të zakon. Por le t'i shpërqendrojmë nga gjërat kryesore, le t'i bëjmë të fokusohen për gjërat e vogla. Shikoni nëse mund t'i bëni ata të luten vetëm për shëndetin e tyre fizik, kur smuren. Kur të vështirësohen rrethanat, bëj që të fokusohen që të lehtësohen rrethanat. Mos i lër të lutën për kurajë dhe besnikërinë ndaj Krishtit në rrethanat e vështira. Nuk ka problem nëse shërohen, nuk e kanë problem, apo shëruan gjë mirë është. Apo nuk e kanë problem që u lehtësohen rrethanat. Por e kanë problem thotë shumë nëse ata janë besnik ndaj Krishtit dhe janë shërbëtorë të Krishtit, të ungjillit të tij. Dhe shikoni vëllezër, armiku ynë që ne lexuam pak më herë tek Efesianëve, përpiqet ta shpërqendrojë, ai thotë pra ai sa luten për shëndetin e tyre, nuk ka problem që të lutemi për shëndetin ton, pra ai sa luten që rrethanat ose më shpëton nga kjo situatë, më shpëton nga ky njerëz, ma hiq qafet të njerëzit. Më shpëton nga kjo punë, nuk punohet këtu. Më shpëton nga ky vend, nuk rrihet këtu. Kemi humbur fokusin e lutjes vetëm motra. Duhet të riorientojmë. Djalli bota na ka shpërqendruar ne. Duhet të lutemi thjesht për ndryshim rrethanash, shërohemi, por fokusi i lutjes tonë do të jetë të shërbejmë Krishtit sa më besnikërisht në ungjillit të tij. Lutja e vëllezër motra është tepër thelbësore për jetën krishtere dhe për barimin e ungjillit. Prandaj lutem, le të bashkohemi në lutje. Le të seminojmë në lutje. Ajo është arma jonë. Pa këtë armë ne jemi të humbur. Pa fjalën e Perëndis dhe pa lutjen ne nuk mund të bëjmë asgjë. Me Krishtin ne nuk mund të bëjmë asgjë, por ne bëjmë diçka me anë Krishtit, anë lutjes përmes Krishtit. Pra duhet të kuptojmë që lutja nuk është sikur të marrim telefonin, pra bëjmë kërkesën dhe merr fund çdo gjë. Por falja na drejton në fakt tek pjesa tjetër qëllimi i lutjes. E thotë që të vim me gëzim të ju në dash Perëndia dhe të freskojmë bashkë me ju. Pra vini re, shpreha këtu dash Perëndia do thotë që nëse është vullneti i Perëndis, pra mbani mend që kishte synime, kishte ambicie, kishte strategji për ungjillizimin, kishte çfarë kishte tjetër? Kishte një plan, kishte një plan të detajuar, apo jo? Synimi i tij ishte të çonte ungjillin nga Jeruzalemi deri në cep tjetër dhe pastaj nga lindja prapë në Perëndim të shkonte në Spanjë dhe mos u mbasin gjithë këtë, por ai thuhet që kishte mbaruar shërbesën këtej dhe vazhdonte në tutje edhe gjithë më radh, por kishte edhe atë pjesën e plan konkret të tij, do të largohej nga Korinti, do të shkonte në Jeruzalem, do të dorëzonte ofertën, do shkonte në Rom, pastaj do rritej sa kohë në Rom, do shkonte në Spanjë, gjithmonë pas vini re që apostulli Paul kishte qartë, domethënë kishte synime, kishte ambicie, kishte strategji, kishte plan, kishte hapa konkrete gjithë më radh. Por vini re, qëllimi dhe lutja e tij është që kisha të bëj kishë misionare dhe të mbështete apostullin Paul për misione gjithë më radh. Tani pse ai tregoi gjithë këtë? Besimi te Perëndia dhe ne lutemi te Perëndia nuk do thotë, ose kur lutemi te Perëndia nuk do thotë në mënyrë të domosdoshme që ne të mos kemi synime gjithë më radh. Pra vini Pali ka të gjitha këto, por njëkohësisht lutet që të bëhet vullneti i Perëndis. Kesh besim te Perëndia nuk do thotë të qëndrosh me një vend, nuk do thotë të presish në shtëpi, kjo do thotë në fakt nuk do thotë besim fare. Mos besim, sepse ne sepse besojmë, ne shkojmë në lutje, ne dalim të ungjillizojmë, sepse besojmë që Perëndia vepron, ndryshon, edhe është ai që ndryshon njerëzit. Kështu që apostulli Paul, megjithëse shikojmë gjithë këto, çfarë ai është duke bërë, prapse prap,
Ai njëkohësisht e din që Perëndia është sovran, Perëndia ka një plan të përjetshëm, ka një dekret të përjetshëm dhe ka qëllime të përjetshme. Por megjithatë, megjithëse ai beson që Perëndia kontrollon dhe vepron të gjitha gjërat, është Perëndia që i bën të mundura të gjitha gjërat, përsëri çfarë shikojmë? E vërteta është që fakti që Perëndia ka një vullnet të tillë nuk e pengon apostullin Paul as të bëj plane, as të lutet. Si përbuthen këto të dyja bashkë, nuk e dim. Nga një anë Perëndia është tërësisht sovran, dhe ai kontrollon dhe vepron të gjitha gjërat sipas qëllimit të tij të përjetshëm, dhe është ai vetmi që vepron të gjitha gjërat. Pa Perëndinë asgjë nuk mund të ndodhë. Krishti thotë, pa mua nuk mund të bëni asgjë. Dhe nga ana tjetër, ne jemi plotësisht përgjegjës për çdo mendim, për çdo veprim, për çdo gjë që madje çdo fjalë që themi. Kjo mund të na duket neve kontradikt, por nuk është kontradikt. Është kontradikt në mendjen tonë, por jo në mendjen e Perëndisë, jo për Perëndinë që është Perëndi. Ne duhet të kemi synime, ambicie, qëllime, strategji, plane, hapa konkrete gjithë më radh. Madje edhe duhet të lutemi. Duhet të lutemi, por ne duhet të ecim gjithashtu në bindje ndaj asaj çfarë ka treguar Perëndia në fjalën e tij, duke ecur me besim, duke lutur Perëndisë që përmbush premtimin e tij që thotë në fjalën e tij, por gjithmonë jemi të qartë që gjithçka do të ndodhë nëse është vullneti i Perëndisë. Thirrjem, çfarë duhet kemi parasysh? Dhe të ecim gjithmonë duke bërë të dyja. Edhe duke bërë plane, edhe duke vepruar, por njëkohësisht edhe duke u lutur. Duhet presim pengesa dhe lutja është pjesa kryesore, çelësi kryesor në pjesën e vendimmarrjes që ne marrim gjithmonë. Ne duhet të kërkojmë Perëndisë që ai të veprojë, ndryshe nëse Perëndia nuk vepron asgjë nuk ndodh. Mbani mend shkëlqyrën e talenteve. Ai shpërtori që nuk bëri asgjë, në fakt ai u quhet shpërtori i lig. Tani si funksionon lutja edhe një herë. Nëse Perëndia ka një plan të përjetshëm, të përsosur, pse ne duhet lutemi? Përgjigjja është e thjeshtë, sepse Perëndia na ka urdhëruar që të lutemi, apo jo? Sepse lutja është pjesë e planit të tij thelbësor. Perëndia ka përcaktuar edhe mënyrën se si do përmbushet gjëra. Perëndia ka përcaktuar që ne duhet kemi besim tek ai, ka përcaktuar që ne duhet i lutemi atij dhe ai na urdhëron të lutemi dhe si rrëdhim ne i besojmë atij dhe i lutemi atij. Lutja pra është pjesë thelbësore e planit të Perëndisë, plani çfarë ai bën. Ai ka caktuar që përmes lutjes të përmbushen qëllimet e tij sovrane. Edhe milionit ndihmojnë në këtë pikë. Për disa persona që shpesh na thonë që Zoti u ka thënë atyre diçka apo dëgjova diçka që ka. Kjo nuk është mënyra se si vepron Perëndia dhe nuk është jeta e besimit. Ne shohim që apostulli Paul ka plane konkrete apo jo, ka hapa konkrete, ka gjithçka konkret. Por Pauli nuk e din se çfarë do ndodh as në Jeruzalem, as në Rom, as në Spanjë. Perëndia nuk i kishte thënë asnjë lloj gjëje. Megjithëse i kishte thënë që do burgosej, por nuk kishte thënë asnjë gjë specifike. Pauli nuk kishte marrë një fjalë nga Perëndia. Pauli po ecën në anë besimit. Pauli kishte një plan konkret, një qëllim konkret, një strategji konkrete dhe po ecën në bindje duke u lutur Perëndisë. Në fakt kur isha në shkurt në Amerikë, takuam një vajzë, edhe një vajzë, një çift, në sakt, Afganistan. Edhe s'kishin shumë që ishin martuar, janë 2-3 muaj, edhe pyetja e parë si u njohët. Jo, nuk kemi njohur tani. Ne na ka folur Zoti tha të dyve, tha, edhe ne tha e dim që duhet martohesh se na ka thënë Zoti. Hym në një diskutim të gjatë, jo vetëm një natë, por disa netë, dhe si kishin dëgjuar ata që u kishte thënë Zoti atyre që ata ishin për njëri tjetrin. Ishte histori shumë e gjatë. Por në një moment u thash atyre, a ju tha Zoti juve që duhet martoheni? Po, thanë ata. Por thashë, pse morët kohë për të njohur, pse kaluat nuk e di sa muaj kishin marrë për të njohur, kishin marrë kohë. Edhe kishin bërë gjithë ato takime me njëri tjetrin, gjithë ato i thashën, nëse është Zoti ju thash, po, ju jeni për njëri tjetrin, ju nuk jeni bindur Zotit. Ju do të ishit martuar më një herë, duhet të kishit shkuar me vrap të dyqani, bleni tunazat, thirrni pastorin, e të martoheshit më një herë. Ju nuk jeni bindur Zotit. Apo jo? Dhe sot e kësa dita do besojnë që Zoti ka folur. Nuk e di cili Zot, por Zoti i tyre, por jo Zoti vërtet, por Zoti nuk flet në këtë mënyrë përveç fjalës së tij. Bibla na tregon që ne kemi vullnetin e zbuluar të Perëndisë dhe dyra jonë është e qartë që ne bindemi të gjitha urdhërimeve të Perëndisë dhe pra sa ne jemi duke bindur Perëndisë në të gjitha urdhërimet që janë zbuluar në fjalën e tij, ne jemi në vullnetin e Perëndisë. Kjo është çfarë do Perëndia për meje. Pra sa unë jam duke bindur Perëndisë në çdo gjë. Kështu që ne
bëjmë plane, bëjmë qëllime, gjithçka, por gjithmonë lutemi për to dhe presim Perëndin të na drejtojë në hapat tona. Por lutja nuk është përpjekja jonë nga ana tjetër, me lejoni t'ju tërheq vëmendjen në këtë pikë, keni edhe pak durim, do ta mbyllim shpejt. Nuk është përpjekja jonë ta detyrojmë Perëndin sikur jemi duke bërë mundje me Perëndin. Disa imagjinojnë lutjen sikur jemi në një tavolinë, edhe në njërin anë jam unë, në njërin anë është ai, edhe tani shohim kush e ka krahun më të fortë. Perëndin ta provojmë një çik. Do ta kthej dot krahun ty këtej nga dua unë? Ne mendojmë sikur lutja është në këtë mënyrë. Domethënë, ne duam diçka, Perëndia nuk do që ne na jap diçka, kështu që duhet ta bindim Perëndin që të na jap diçka. Kjo është një keq kuptim tepër i madh i lutjes. Lutja është gjithmonë të nështrohet vullnetit të zbuluar Perëndis dhe vullnetit gjithashtu të fshehtë. Pra, ne kemi një vullnet të zbuluar Perëndis në fjalën e Tij, çfarë na urdhëron që duhet bëjmë, si duhet jetojmë, por edhe vullneti i fshehtë që nuk e dimë se çfarë ka në mend bërë Perëndia. Cila është vullneti i Tij sovran. Kështu që vullneti i Tij është që ne të lutemi pa pushim, siç na ka zbuluar në fjalën e Tij. Por nga ana tjetër ne lutemi që mos bëhet vullneti ynë, por bëhet vullneti i Tij. Kështu që ne duhet kemi parasysh dy parime biblike për sa i përket lutjes. Lutja është pjesë thelbësore e qëllimit të Perëndis, sepse Perëndia vetë ka paracaktuar që përmbush qëllimin e Tij përmes lutjes. Dakor? Por nga ana tjetër, për shkak se lutja është e lidhur me vullnetin dhe qëllimet e Perëndis, një nga barometra ose nga gjërat kryesore që tregon që ne jemi duke ecur shpirtërisht ose duke ecur me Perëndin është lutja e përditshme. Edhe di që kjo na bën neve fajtor apo jo. Pra si e di unë që unë po ec me Perëndin, nëse unë lutem rregullisht. Zotit. Kjo është një gjë që prek mua besoj dhe prek gjithë stin për ne shpresoj, nuk flas se një personi, por është një fushë që unë kam nevojë shumë të rritem në lutje të vazhdueshme këndvujtësme. Një autor thotë kështu: lutja është një mjet ose një nga mjetet më të mëdha në dispozicionin ton për të përlëvduar Perëndin dhe për të provuar dashurinë dhe besimin ton. Për shembull, edhe nëse do të ishim, dëgjoni pak mendje, ai thonë edhe nëse ne do të ishim milioner dhe ishim pronar të furrës së bukës së qytetit, është përsëri vullneti i Perëndis që të lutemi për bukën e përditshme. Perëndia i di nevojat tona edhe përpara se t'ia kërkojmë atij neve. Dhe duket që një pronar furrë milioner mund të sigurojë bukën në çdo moment. Por pronari i furrës përsëri duhet të lutet për bukën e përditshme. Sigurisht që e kuptojmë që buka e përditshme do thotë të gjitha gjërat e nevojshme të jetës, duke përfshirë edhe vetë jetën tonë. Duke kuptuar, ai vazhdon duke thotë këtë, duke kuptuar si duhet, lutja për bukën e përditshme është një mënyrë tjetër që ne e pohojmë këtë çdo ditë, që të gjitha gjërat që ndodhin atë ditë janë në kontrollin sovran të Perëndis. Vetë frymarrja jonë është nën dorën sovrane të Perëndis. Ne nuk e dimë nëse do të jetojmë 1 minutë më brapa. Më shumë. Perëndia është sovran. Kështu që të ecim me besim do thotë të lutesh çdo ditë, sepse pranojmë çdo ditë që ne nuk jemi nën kontroll. Perëndia është nën kontroll. Le të ecim me anë besimit dhe bindemi fjalës Perëndis. Çdo gjë e mirë që vjen në jetën tonë është nga Perëndia. Ne duhet të falenderojmë Perëndin për gjithçka që ai bën dhe që siguron çdo ditë për ne. Çdo frymarrje që marrim është prej mëshirës dhe hirit të Tij. Lutja e përditshme demonstron që ne mbështetemi tek Perëndia. Është e pamundur, në fakt, ne të varemi te vetja jonë. Nëse ne lëm pas dorë lutjen, ne do të bëhemi varur te vetja. Mohimi i madh i sovranitetit të Perëndis, çdo ditë që ne nuk lutemi, ne po mohojmë që Perëndia është sovran. Ne themi që jemi sovran këtu. Që do bëhet kështu si themon sepse unë jam i fortë, unë jam ai që vendos gjërat. Por ne nuk lutemi, shprehim mos besim tek Perëndia dhe shprehim besim tek vetja jonë. Por nga ana tjetër edhe një herë duhet kemi kujdes sepse lutja nuk është një mundësi që Perëndia të ushtrojë fuqinë e Tij. A do thotë që Perëndia nuk do të veprojë nëse ne nuk lutemi në asnjë lloj mënyre përsëri. Perëndia është i pavarur nga askush dhe nga asgjë. Ai do të përmbush planet e Tij edhe nëse ne nuk lutemi, patjetër. Perëndia nuk varet nga asgjë dhe nuk pengohet nga askush dhe nga asnjë lloj gjëje. Por ka plot shembuj në fjalën e Perëndis që na tregon neve në lidhje me këtë, por ne dimë që Perëndia ka zgjedhur të gjitha që të shpëtohen, apo jo? Por në të njëjtën kohë ne lutemi për shpëtimin e njerëzve. Dhe ne shkojmë të ungjillizojmë në bindje ndaj fjalës Perëndis që ne duhet të ungjillizojmë, se na ka urdhëruar Perëndia. Ne lutemi për shpëtimin e Perëndis, se na ka urdhëruar Perëndia.
Dhe siç e pam më herët, siç thot Spurgeon, i krishteri duhet punojë sikur çdo gjë varet prej tij dhe lutet sikur çdo gjë varet prej Perëndis. Pra çdo gjë është çdo gjë tjetër pra, që nuk ecet me besim në lutje, është mosbesim ndaj Perëndis dhe mosbesim ndaj fjalës së tij. Ne ungjillojmë sepse jemi urdhëruar, ne lutemi sepse Perëndia dëshiron shpëtimin e të gjithë njerëzve. Për ne të gjithë njerëzit janë të zgjedhur. Për ne të gjithë do të ungjillojmë. Nuk e dim kush janë nuk e dim se kush janë zgjedhur i Perëndis. Nuk e kemi ide. Por ne kemi besim që ka të zgjedhur Perëndis, ne jemi urdhëruar të ungjillojmë dhe ne do shkojmë atje dhe do gjejmë njerëz që do besojnë në ungjillin. Prandaj ne duhet të ungjillojmë dhe njëkohësisht të lutemi për shpëtimin e tyre, sepse jemi urdhëruar për Perëndis. Shpresoj që keni kuptuar pra qëllimi i lutjes dhe fundit për ta mbyllur shkurt është që vim te pika e fundit, është që apostulli Paul mbyll me një bekim dhe u thot Perëndia i paqes qoftë me ju të gjithë. Perëndia i paqes qoftë me ju të gjithë. Pra, është Perëndia që na sill në paqe me veten tonë, është Perëndia që na sill paqe me njëri tjetrin, është paqe me rrethanat, pra situatat, është Perëndia që mbretëron dhe ai na jep paqen në zemrat tona në situata të vështira. Megjithatë, apostulli Paul në këtë kontekst, megjithëse janë dy pasazhe që unë do t'ju kujtoj, Filipianëve 4:6-7, mos shqetësoni për asgjë, për çdo gjë, lutuni Perëndis, pastaj e para tjetrit përsëri thot 6:7, hidheni mirakun tuaj mbi të saj kujdeset, por edhe kur lëm shqetësimin tonë te Perëndia, le ta lëm, domethënë lëm sigur Perëndia do kujdeset për diçka, dhe mos jetojmë sigur, Perëndia nuk e di se çfarë do bëj për këtë. Por megjithatë, shkurtimisht, vargu 33 Pauli lutet për unitet në kishë, që mund të unitet, pra që vetëm Perëndia i paqes mund të sjellë harmoni brenda kishës, edhe në kishën tërësi, në mënyrë që Perëndia vërtet në Krishtin të paraqesë vetë, pra përmes Krishtit, një kishë të bashkuar, një shoqëri të bashkuar. Pra Pauli lutet që Perëndia i paqes do të jetë me të gjithë ata që së bashku të bëjnë vullnetin e Perëndisë, të zbuluar në fjalën e tij, së bashku të luftojnë për ungjillin e Jezu Krishtit siç ai na urdhëron. Dhe lejoni t'ju inkurajoj me disa gjëra për ta mbyllur, vëllezër motra. Le të inkurajojmë njëri tjetrin të lutemi për shërbesën e ungjillit. Vëllezër motra, ju ftoj që të rifokusojmë lutjet tona. Ne ndryshojmë jetën tonë, fokusohemi tek shërbesa e lutjes, sepse lutja është mënyra se si ne do të arrijmë njerëzit e bashkëtuar. Lutja për njëri tjetrin është betejë, sepse kërkon marrim pjesë në betejat e njëri tjetrit, e kemi thënë tashmë. Kështu ju ftoj të marrim pjesë në betejat e njëri tjetrit. Le të shërbejmë Krishtit duke u lutur për shpëtimin e njerëzve. Vëllezër motra, a do të lutemi ne për vendet e vështira për përhapjen e ungjillit? Ne jemi mirënjohës që ka pothuajse në çdo qytet nga 3 kisha ose paktën 3. Por ka plot krahina dhe fshatra që nuk ka kisha, madje edhe disa qytete kryesore nuk kanë kisha. Vëllezër motra, më lejon t'ju drejtohem personalisht. Kush nga ne do të përkushtohet të lutet për qytete si Bashkëpjesëmarrje që ka vetëm një kishë të vogël me një popullsi të madhe, një kishë mbas 20 veta. Bulqiza Mesazhiun nuk ka kishë. Mesazhiun Burrelin, Milotin nuk ka kishë. Janë disa vende të vështira që ungjilli akoma nuk ka depërtuar, nuk ka kisha mirëfillta. A do përkushtoheni ju të luteni rregullisht për këto vende? Ju mund dini edhe qytete të tjera. Basa mund t'ju ndihmojmë ne për të sjellë qytete të tjera që akoma nuk e kanë ungjillin. Ka plot fshatra, ka hina të tëra që nuk ka kisha. Vëllezër motra, le të përkushtohemi për të lutur. Lutja është thelbësore për pranimin e ungjillit në jetën tonë, në kishën tonë, në Shqipëri. Por le të lutemi vëllezër motra edhe për këtë kompleksin Kika. Edhe gjithë komunën e Parisit besohet që nëse nuk e kanë dëgjuar gabim ose nuk na shton gabim, besohet që vetëm në këtë zonë ku jemi ne ka 150.000 njerëz. Le të lutemi për shpëtimin e tyre, le të lutemi që Zoti të drejtojë tek ata që ai po punon. Kështu që le të bashkohemi së bashku në lutje për kompleksin Kika, për komunën e Parisit, për Tiranën, për ngjalljen e kishës në Shqipëri e më radhë. Le të lutemi për riskin. Ne lutemi së bashku. Patë dashur, falenderojmë vërtet për këtë kohë të mrekullueshme që ne patëm me fjalën tënde. Falenderoj Zot që ti e Perëndi kaq që mrekullueshëm, një atë kaq që mrekullueshëm, që ti dhe birin tënd të dashur ne mëkatarët. Falenderoj Zot që ti na ke zgjedhur, na ke shpëtuar dhe na ke thirrur në këtë shërbesë kaq të mrekullueshme, në këtë privilegj kaq të madh Zot që ne të jemi ambasadorët e tu këtu në Tiranë, në Shqipëri, ambasadorët e tu Zot për të treguar sa i madh, sa i mrekullueshëm, sa lavdishëm që ti je Perëndi, çfarë ti ke bërë. Kështu që Zot na ndihmon neve të jemi
ambasadorë besnik. Në ndihmo Zot të jemi këmbgulës në lutje. Të lutemi pa pushim siç na urdhon ti në fjalën tënde. Dhe lutem o Zot që në lutjet tona të bëhet në qendër të saj ti është ti Perëndia lavdia jote, lavdia e birit tënd, ti je ungjilli i Krishtit, shpëtimi i njerëzve. Kështu që lutem o Zot na jep neve hir të kushtohemi ndaj teje. Edhe falenderoj Zot për gjithë secilin që është këtu, lutem o Zot që ne si kishë do na bashkosh në një zë të vetëm, në zërin e besimit e këtij, në lutje si bashku lutomi për përparimin e ungjillit në jetën tona, në kishat tona, në kishën tonë, në kishat tona që bashkëpunojmë dhe në gjithë Tiranën, në gjithë Shqipërinë. Bëje këtë o Zot në emër të Krishtit dhe për lavdinë e tij.